Arqipeshkëvi i Diocezës Shkodër-Pult, Monsinjor Angelo Massafra, ka qenë iftori i radhës si emisionit Tonight në ekranin e Star Plus, duke u përqendruar tek mesazhi Krishtlindjes, por edhe mesazhet drejtuar besimtarve. Massafra është ndalur tek problematikat që hasin sot shqiptarët, tek papunësia, emigracioni dhe vështirësitë më dha ekonomike. Ne si kisha, si peshkëvit, unë si person, prek këto problemet, edhe sëse kërë ne takojmë Papa, nga shënë për shënë Gjopalli II, o Papa Benedikt, o dhe shti Papa Francesco, në visitë adërimën që kemi bërë, o visitë të ndryshme, gjithë të më në thonë të jenë një zë, pra ta që në kanë në zë. Atërë, shpeshere, njërësit nuk kanë kohën si duhet, atërë, ne kemi dytyrë që të sensibilizojmë, e të qojmë zërin, e të flasimit, troqë që duhet të në Shkodrë, troqë pa frike, pa problem, me prekur problemet që njëri ju të ndërgjegjësohet, si njëri, e përstaj si zogjëri, si pas përgjegjësive. Unë kam përdorë me qëllim di shpreje në mesajën tim, që nuk janë në mesajën në gjithë të peshkëvive, ku kam përdorë në se cili ka, eshte mundë të ecim për para sa më mire më shumë. Eshte mundë, se unë jam, si duhet, shpresoj se mundë të bëse, shpresa në njëri ju të nuk kujdesë kurë. Zotë i shpresoj në nërë, se në kundë shpresojmë. Por, duhet që se cilit të angazhohet për të dhenë për staj për gjësi Zotit e historisë. Monsinjor Massafra gjatë kësaj bisede ka apeluar për më shumë solidaritet dhe njërzve, si vetë një mënyrë për t'i bërbal këtyre problematikave që janë prezente në realitetin shqiptar.